Pavarësisht thirrjeve nga Ministria e Shëndetësisë për të zbatuar masat mbrojtëse dhe të mbajnë distancën sociale në mjedise të ndryshme, qytetarët vazhdojnë të jenë indiferent ndaj këtyre rregullave. Shitësit në një prej tregjeve në Shkodër tregojnë se janë të friksuar gjatë periudhës që qëndrojnë në dyqan, pasi qytetarët nuk mbrohen duke i rrezikuar ata, por edhe veten e tyre nga infektimi. Qyrëse kena hap, jo se ka nëjë levizjet madhe, mundohna me... Kena marrë disa masa si masozimeve që janë dhanë, por ma keqa është që s'ka, nuk ka lëvizje, nuk ka lëvizje. Edhe kur ka lëvizje, mundohna me rujt distancën, mi këshilu njerëzit kur vinë, me rujt distancën ma shumë. Një pjesë shumë e vogël vinë të mbrojtën, faktikisht, por mundohna mi këshilu edhe në ato, dizinfektuset e këto i kena marrë, i kena në për dyqane në për këshumë. Por me thanë drejten, nga anë aktune, me gjithë se pak vinë, shumë pak vinë të mbrojtën. Po të mos them fare bile. Nuk mërohen, nuk ruhen. Përse për këtë punë që bëjmë këtë, mundohna me respektu rregullat e COVID-19, përse për këtë kushteve, janë vendosë masa mbrojtëse, duke fillu nga disinfektuesi i durëve, janë vendosë edhe rregullat. Në fillim kemi pas shumë problem, por tani është ndërqesus edhe populli, pjesa më e madhe përdorin gjithë maska mbrojtëse që besoj më e detyrueshme. Shitësit bëjnë apel qytetarëve të tregojnë më të përgjegjshëm dhe të zbatojnë masat mbrojtëse kundër COVID-19. Më ardh me mjete mbrojtëse, më rujt sa më shumë, më rujt distancën. Sepse asnjëherë nuk i dihet se ku mund ta merresh ose mund ta kesh edhe ja transmeton dikujt tjetër. Ndoshta ke dhe nuk e din sepse e ke. Mira është më rujt, sepse rreziku është eventual. Rrezikojnë na vetë, rrezikojnë pjesëtarët e familjes. Kërësore është ata të kujdesin për veten e tyre dhe për personat që kanë në familje. I respektojnë masat e marura, shpresojmë që të mbyllet sa më parë kjo situatë. Kohët e fundit ka patur një rritje të numrit të rasteve të infektuarve me virus në Shkodër, por sërish qytetarët vazhdojnë të mos ndërgjegjësohen, duke qëndruar të grumbulluar dhe pa maska apo dëreza.